Po ashtu kishte mjaft fjalë që thonin se nuk po e një ushtrinj lirimtare të Kosovës, cila është okay. Shefe, e vërteta apo pjesa e rrëfimit tuaj. Unë jam do të thon, jam njeri i ngjarjes. Pse? Kan ardhen, ka ardhur Driton Lojçi, ka ardhur Bujar Dugolli, edhe Albin Kurti, edhe ky Mavraj me takue Ibrahim Rugovën. Pa. Para demonstratat janë me ne 8 orë 1997, ditën kur fillojnë studimet. Kan ardhur këta, do më thonë, disa ditë për para, mbi një javë dikun, edhe... Ka qene para lajmëruar shumë kohë për para, okay. Shkruhej edhe në kohën ditore, se ishte edhe gazeta atë përveç Bujkut. Mënyrën që ishka ardhur mu taku ka qenë pak e vrasht, dhe sidomos Dugolli insistonte gjithçysh me him u taku me Rugovën, bile e kom një dialog me dhe kom paraqit këto edhe këto në libër me Dugollin ku i thëm se unë e hyna edhe i thash kryetari ishte në një takim dhe i thash që kanë ardhur kështu studenta tani këta mo dishin kush ishin, ta Adnan thui le të vi nesër se sot e kem, po unë u duft me paralajmëru sepse do isha me ju dal hake studentat, më smendojnë këta që tash unë e poluja aty kfinta me ta. Edhe dola ju thash, Bujarit, Albinit, edhe Muhametit, edhe Dritonit, thash, e janë i nesër se Rugova është i nëzonë. Këta thanë, jo në nesër zvim, po sot po doj me taku. Edhe s'munët kërkush më na pengue. Me hy. Okay. Unë i thash, Dugolli o gjallë, thash, unë këtu jam, minal ata që dojnë me zërë me hi. Kështu që s'mon me hiti këtu, ndash ta kem me mu vendosion. Po donë me Ibrahim Rugovën, nuk ka koha i sot, ne e sërdush ma. Dhe Albini e ka për asit, thot, e së marë djallë se njerit e konë zonë. Albini, kryeministri i sotëm, thot, hec, dhe të nesër më në kanartë. Kur kanartë, nesër më. Jo në hynë takim, prej takimit ka ndalë me një kërkes të Ibrahim Rugovës, kështu që nuk është e vërtet, se du të mi thonë gjana të optas, okay. Që i ka kundërshtu protestat, ose ka qenë kundër, veç ka kërku që të shtyhen për një javë. Dhe këta nuk e kanë dëgju. Bile, është rëfimi i tyne, që këta e kanë ngatru vetën prej një farë entuziasmi të brendshëm dhe prej asoj orës të Rugovës, i kanë gabu dhe datat e aty ka qenë një farë lloj që këta vetë e paranojnë më sandej. Pra, se i him në haka, duhet me folë të vërtetën, Rësull. Ibrahim okay. Rugova ka kërku, dhe këta e në gjallë gjithë, ka kërku e do me thonë, prolongim për një javë. Dhe tashti nëse më pyet mu pa Adnan, a më në dem ti pse për një javë. Po ka dasht edhe ky pak me sensibilizue, ose me bashkëbisedue dhe me njoftue dhe disa qarqe. Po këta i premtuan se do të ashtu një javë, apo jo, i tha një atë? Do me thonë, nuk kanë dalë me, kanë dalë pak në këtë aspekt pak si në heshtje. Po me njerë jo në deklaru. Dhe, Ibrahim Rugova ka dalë në konferencë për shtyrë, dhe ekziston evidenca, edhe sot, ku i ka përkra këtu, nuk është e vërtet. Aty më ndej u pat dalë edhe një union tjetër e studentave, në përkrahje të Rugovës, o konë një farë loj situatë. Brenda unionit pas e ka pasë në grupe. Okay, nuk e ka rancine e vetë, gjithashtu. Po, në raport me UÇK-n? E, në raport me UÇK-n. I him në hak edhe Ibrahim Rugovës, po edhe UÇK-s, nëse ne tash këtu mundojmë me lu lojna, në sensin që jo ka ditë, jo se ka ditë, jo se ka pranu, jo ka pranu, jo ka... Ibrahim Rugova ka qenë njëri i parë, edhe i fundit, që ka ditë çdo detaj. Mos harrojmë që edhe aksionet që i ka organizuar Adem Jashari, i ka ditë. Dhe sot janë njerëz gjallë që kanë ardhur përmes Aganit, përmes Anton Kolës, përmes Adnan Merovcit, përmes Idris Recit, përmes Gani Kocit, përmes Halil Gecit. Do më thonë që kanë sjellë informacion, në format ndryshme për çdo gjë që apo ndodh. Ibrahim Rugova ka ndodhur në politikë. Dhe kjo luftë që është ndër luftat në rruzull toksor, më të pastra definitivisht, ku si unë rrad plecë plaka e fmi e gra, kjo luftë është më